përfaqësues së dhomave të tregtisë nga rajoni dhe të dashur përfaqësues të fushës së akademisë, së fakulteteve të bujqësisë që ju kemi këtu, por edhe përfaqësues të institucioneve tona shtetërore, pjesë të ekipeve tona që po punojnë për këtë gjë. Është vërtet një kënaqësi e veçantë që unë të marr sot pjesë në këtë forum dhe po ashtu të shpreh mbështetjen time të fortë për bashkëpunimin rajonal në fushën e bujqësisë dhe të sigurimit të sigurisë ushqimore si pjesë e nismës Ballkani I hapur. Në këtë takim në Tiranë ne mund të tregojmë rezultate konkrete që krijojnë kushtet për bashkëpunim në këtë fushë, që ne të ecim përpara më shpejt me një dinamik të re në saj të këtyre marrëveshjeve që kemi nënshkruar dhe që do të nënshkruhen në të ardhmen. Industria agroushqimore është një nga më të rëndësishmet në Ballkan kanë perëndimor, sa I përket prodhimit industrial, vëllimit të tregtar, por edhe të vendeve të punës. Shifrat flasin vetë për rëndësinë e këtij sektori, si edhe për arsyen se pse ai sektor kërkon mbështetjen tonë të plotë. Aktivitetet agrobujqësore pra janë përbën 24% në Ballkanin Perëndimor dhe duke u krahasuar me mesataren e Bashkimit Evropian ku bëhet fjalë pra për edhe 50%, atëherë është shumë e qartë se sa rol të rëndësishëm luan bujqësia dhe industria ushqimore në rajonin tonë. Bujqësia luan po ashtu edhe një rol shumë të rëndësishëm në ekonominë e Ballkanit Perëndimor, si sektor përparësor e bujqësia përbën 12% të PBB-s totale të rajonit tonë. Kjo shifër është e lartë në krahasim me atë mesatarët Bashkimit Evropian ku bujqësia përbën 1.56% të PBB-s totale. Këto shifra tregojnë qartë faktin që në parim për shumicën e vendeve në rajon, bujqësia vazhdon të jetë një nga shtysat kryesore të rritjes ekonomike të vendeve tona. Është e qartë po ashtu që agrobizneset kanë edhe ndikimin më të lartë afat shkurtër tek vendet e punës, kur në fakt ato gjenerojnë dyfisht të vendeve të punës sesa sektor të tjerë të ekonomisë. Dhe për arsye të këtij potenciale të madh, bashkëpunimi rajonal në industrinë ushqimore dhe në bujqësi, duke patur parasysh edhe shpërndarja gjeografike të këtij sektori në të gjithë Ballkanin Perëndimor, si edhe lidhjet ndërsektorale, është e qartë pra që kjo industri mund të shndërrohet në një motor shumë të fortë për ekonominë tona, por edhe diversifikimin e këtij sektori. Në mënyrë që ne të inkurajojmë bashkëpunimin rajonal, duhet të jemi shumë të motivuar për potencialin që ofron ky sektor në rritjen ekonomike, si edhe për krijimin e vendeve të reja të punës. Bashkëpunimi rajonal në këtë fushë mund t'i vendosë vendet e Ballkanit Perëndimor në tregun e Bashkimit Evropian, jo vetëm me çmime më të ulta, por mbi të gjitha si një rajon nga I cili vijnë produkte të shëndetshme organike, bio pra. Shifrat unë I kam përmendur tashmë dhe janë të forta në vetvete për të treguar potencialin e lartë për bashkëpunimin potencial që ne kemi në këtë fushë. Dhe në mënyrë që të jetë e mundur pra shkëmbimi tregtar, është e rëndësishme që ne të bashkëpunojmë me njëri tjetrin, por edhe të punojmë të gjithë së bashku për të promovuar standardet më të larta të mundshme. Si edhe lehtësimi I formaliteteve doganore për qarkullimin e lirë të mallrave, është në fakt një nga aspektet kyçe të rritjes ekonomike. Kjo është edhe arsye sepse ne si fillim jemi përqendruar te këto fusha. Pra lehtësimi I procedurave, ulja e kohës që shpenzohet në kufi. Në mënyrë reciproke, ne do të njohim certifikatat nga të treja palët nënshkruese të dërgesave në mënyrë që këtë ky lloj transporti të ecë më shpejt dhe kjo do të na jap efikasitet. Kontrollet e nevojshme kanë të bëjnë me destinacionin përfundimtar. Pra ne do të përpiqemi që të kemi barazi të standardeve dhe të cilësisë, gjë që na bën ne më të konkurrueshëm në treg. Ne besojmë po ashtu që duhet
thellojmë bashkëpunimin ndërmjet institucioneve tona, të shkëmbejmë përvoja me njëri tjetrin, si edhe ide për të ardhmen. Më lejoni që në mbyllje të fjalës time të shtoj një çështje tjetër. Investimet e drejtpërdrejta të huaja në bujqësi janë ende në një nivel shumë të ulët sa u përket mundësive pra që ekzistojnë dhe prandaj unë shoh këtu një potencial teje të madh. Dhe për këtë arsye, bujqësia është një fush se cilës ne duhet i kushtojmë një vëmendje teje të madhe dhe prandaj në nismën Ballkani i Hapur ne flasim se si si rajon ne mund të kemi politikat përbashkëta për këto investime të huaja të drejtpërdrejta. Është e qartë pra që shanset mundësit ekzistojnë, janë të mëdha dhe prandaj edhe unë kam bindjen që nga ky forum ne do të dalim me ide dhe me nisma të tjera për të promovuar bashkëpunimin rajonal në bujqësi për të mirën e qytetarëve tanë. Faleminderit. Faleminderit, Zoran.